Cila është receta që t'ka ardhë ma zor me e mësu? Me tregu drejt asnjona se... Asnjona s'është zor. Tu i përcjell do video do. Tash pyetja kryesore e atyne që gatujnë është që kjo është e metë e çdo personi që gatun, a bën shumë enë pa la? Zakonisht shkojmë tu e përgatit tu pastru. O, sa mirë, edhe unë e kam qëtë shprehi, edhe shumë më pëlqen që kjo shprehi, te krejt personat kur e shoh. A i pastron vetë? A të të më po. me hajtë se ti e lo dhe ke bo bukën, sa du në po i pastroj? Zakonisht e pas, pastrimin e bojna bashkë. Bashkë. A ke mendu, Anes, që kuzhina me qenë edhe profesioni yt në të ardhmen? Po, e kam, e kam mendu. E ke mendu. Do ta studiosh, do të bësh një shef kuzhine. Po, tash këtë petën e marrim e qesim në tepsi. Mm -hmm. Edhe e lyna me gjalpë të shkri. Qëtu ta kom lanë këta nëse je tu e ly?